Shikues nderuar, mirë se vini në edicionin tonë qendror të lajmeve. Takimi i paralajmëruar për nesër në Bruksel tashmë ka marrë vëmendjen e caktuar sa për shkak të nivelit të përfaqësimit të palëve në dialoga që dhe për mundësinë e përparimit të tij drejt finales. Në Bruksel tashmë është edhe një ekip hyni i cili do të raportojë për gjithçka që bëhet e ditur nga takimi Kurti Vučić. Flasim tani me reporterin kolegun Burim Zariçi. Burim, çfarë dihet deri tani një ditë përpara përballjes së përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel? Përshëndetje Zanel, për ju dhe shikuesit e Radio Televizion 21 nga Brukseli. Nga ajo që po shihet deri më tash është shtuar dinamika e reagimeve sa i përket këtij takimi, pra që nesër pritet të ndodhë, që Radio Televizioni 21 ka siguruar agjendën e takimit që pritet pra të ndodhë në orën 15:00, një takim që përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe emisari i posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do t'i takojë përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë ndaraz, që fillimisht, siç është bërë ditur, do t'i takojë presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić e më pas kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Një takim i ndarë që do të pasojë me një takim trilateral, siç është bërë ditur, dhe më pas do të pasojë me një konferencë të emisarit apo të përfaqësuesit të lartë Bashkimit Evropian Josep Borrell për të treguar në lidhje me ecurinë e këtij takimi të nivelit të lartë që në qendër të diskutimit ka zbatimin apo mos zbatimin e marrëveshjes bazë për normalizimin e marrëdhënieve dhe ecurinë e procesit të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Reagimi i fundit, siç e thatë edhe ju, është i kryeministrit Albin Kurti një ditë para këtij takimi, siç ka thënë kryeministri kosovar, nesër në mëngjes do të niset për në Bruksel për të parë sipas tij se cila është apo cili është rikapitullimi i procesit të dialogut të Brukselit me Serbinë. Sipas tij, ndër të tjera, marrveshja bazike e 27 shkurtit të vitit të kaluar me pjesën integrale të aneksit të zbatimit e arritur në Ohër me 18 mars me Serbinë në qendër ka njohjen reciproke apo njohjen de facto që sipas tij është e vetmja marrveshje që normalizon marrëdhënien midis Kosovës dhe Serbisë, pasi që nga shtatori i vitit e kaluar nuk ka pasur një takim Kurti Vučić. Kurti beson që pas tjera takimi i nesërm edhe bilateral edhe trilateral do të jetë në funksion të rikapitulimit pra të këtij procesi dhe vlerësohet se cilat ide do të jenë ato konkrete që e çojnë procesin e dialogut Kosovë-Serbi përpara për një marrëveshje apo për një normalizim të marrëdhënieve midis të dyja shteteve. Ta ndjekim një deklaratë kryeministrit Kurti dhënë sot gjatë ditës. Për bindjen time të fuqishme, marrëveshja bazike e 27 shkurtit të vitit kaluar me pjesën integrale aneksin e zbatimit nga Ohri të 18 marsit e bën normalizimin e raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me njohjen de facto, së paku de facto, në qendër, andaj kjo është zgjidhja evropiane e fëqinjësisë së mirë, por e cila nuk është realizuar deri më sot, për shkak se para se të kemi edhe zbatim të marrëveshjes, kemi pasur shkelje sistematike të saj, që ka kulmuar me letrën e ish kryeministres Brnabić, nga 13 dhjetori i vitit kaluar, ku Serbia praktikisht u tërhoq nga marrëveshja bazike dhe prej aty na vinë që të gjitha problemet. Pra nga mos respektimi, nga shkelja e marrëveshjes bazike, vinë problemet në raportin me Serbinë. Mirë të theksoj që dje janë bërë 9 muaj prej se është vrarë rrështeri policor Afrim Bunjaku, heroi i Kosovës, që do të thotë se janë bërë 9 muaj që krye kriminali i paramilitarëve terrorist Milan Radojčić ndodhet në liri, ndërka që nesër do të bëhen saksisht një vit prej se janë liruar 3 policët të cilët u patën rëmbyer në afërsi të kufirit me Serbinë, por gjithsesi në territorin e Kosovës, pasi që u mbajtën peng për 12 ditë. Kemi pasur vazhdimisht tensione
nga një herë dhe eskalime që të gjitha e kanë adresën sepse përgjegjësinë e fajsin në Beogradin zyrtar. Reagimi fundit vjen nga pala serbe, konkretisht nga kryeministri i këtij shteti Miloš Vučević në lidhje me takimin Kurti Vučić. Sipas tij, Serbia është e gatshme të bëjë marrëveshje kompromisi me palën kosovare që nënkupton sipas tij se asnjëra palë të mos jetë fituese absolute apo humbëse absolute, por që Serbia dhe shqiptarët, siç thot kryeministri serb, duhet të jenë të kënaqur me mënyrën e barabartë një marrëveshje midis palëve. Ndërkohë ka reaguar zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano, ai është fokusuar përveç takimit Kurti Vučić tek sulmi terrorist në Banjsk më 24 shtator që ndodhi në Zveçan, pra në veri të Kosovës. Ai ka thënë se Kosova, pala kosovare në fakt nuk ka një raport hetimor që është dorëzuar tek Unioni, pra Evropian, tek Bashkimi Evropian që më pas të marrë masa në lidhje me sulmin pra që ndodhi që pala kosovare po e akuzon Serbin se ka dorë në organizimin dhe në sulmin në Banjsk, pra që mbeti i vrarë, si që tha dhe kryeministri, rështeri, pra polici Afrim Bunjaku. Ta ndjekim një deklarat zëdhënësit të BE-s Peter Stano për këtë qështje. Bashkimi Evropian tha se raporti final i hetimeve të plota për rastin e Banjskës nuk është dorëzuar ende nga autoritetet në Prishtinë dhe rrjedhimisht as edhe nuk mund të procedojë më tutje pa gjetjet përfundimtare. Një zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano e cilësoi të tmerrshëm sulmin në Banjsk nga ana e Serbisë, por tha se nuk po flet për shtetin e Serbisë në këtë rast. Para se gjitha shqetime duhet të bënë nga autoritetet e Kosovës, nëse i referoni incidentit në Banjskëm në 24 shtator të vitit të kaluar. Kjo është një gjë që ka ndodhur në teritorin e Kosovës dhe autoritetet e Kosovës janë përgjegjëse për të hetuar dhe për të ofruar dhe ndarë raportin final të hetimeve të plota. Kjo ende nuk ka ndodhur dhe ne nuk mund të procedojmë pa i pasur rezultatet e këtyre hetimeve. Të paktën një pjesëtar i policisë Kosovës u vra dhe dy të tjerë u plagosën kur një grup i armatosur serb hyri në territorin e Kosovës më 24 shtator dhe kreu një sulm që në Kosovë cilësua terrorist. Tre pjesëtarët e grupit serb u vranë në shkëmbim zjarri, ndërkohë që në Serbi u arrestua dhe më vonë u lirua kreu i grupit Milan Radojčić. Ai mori përsipër autorsin, por ende nuk është gjykuar për sulmin. Autoritetet në Kosovë lëshuan një flet arrest ndërkombëtar për Radojčićin dhe vendet anëtare të Quintit kërkuan hetimin e plotë dhe vënien përpara drejtësisë të autorëve të sulmit, para së gjithashtu udhëheqjes të grupit Milan Radojčić. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha se edhe Kosovës edhe Serbisë i është bërë qartë se çfarë pritet nga to. HRVP addressed it in his press conference in the evening. Edhe kur bëhet fjalë për pjesëmarrjen dhe mbështetjen për këtë sulm të tmerrshëm nga ana e Serbisë, dhe nuk po flas këtu për shtetin e Serbisë, por nga ana e Serbisë. Sërish kjo është, ishte dhe duhet të jetë çështje e hetimeve dhe gjetjet shpresojmë që do të futen në raportin e hetimeve përfundimtare. Kjo nuk është bërë ende, apo të paktën kjo nuk është ndarë me ne deri në këtë kohë. Rasti i Banjskës ishte një pikë these edhe në procesin e dialogut që ndikoi në mos realizimin e takimeve të nivelit lartë ndërmjet dy vendeve, që prej para ti dhe në veçanti pas rastit, kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić nuk u takuan asnjëherë. Por pas 10 muajsh, dy liderët pritet të takohen të mërkurën në Bruksel dhe Bashkimi Evropian tha se të dyja palëve përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell u ka bërë të qartë pritjet dhe arsyet e takimit. Ndaj këti qëndrimit, Stanos ka reaguar më njëherë qeveria e Republikës e Kosovës, zëdhënësi i këtaj pra i qeverisë për parim kryezi, u ka thënë se si qeveria e Republikës e Kosovës, brenda kompetencave tona, kemi përpiluar një raport 28 faqësh në lidhje me sulmin terrorist dhe paramilitar, të cilin ja kemi dorëzuar Bashkimit Evropian, dhe se cili shtet antar qysh vitin e kalimit,
kaluar. Këtë informacion besoj që zëdhënësi Stano duhet ta ketë, ka thënë kryeziu. Nëse ai në deklaratën e tij të vazhdueshme e ka fjalën për raportin që duhet të përgatitet nga prokuroria e vendit, atëherë kjo është një çështje për të cilën duhet të kërkojmë përgjigje nga ky institucion, ka vazhduar zëdhënësi qeverisë për parim kryeziu. Pra, siç po shihet, ky takim i nivelit të lartë kanë gjallur tema të ndryshme për te i kësaj edhe sulmit në Banjsk, është ngritur edhe tema e masave që Bashkimi Evropian i ka vendosur ndaj Kosovës, që sipas përfaqësuesve të pushtetit, pra partisë në pushtet në Kosovë, vendosja e masave nga Bashkimi Evropian që konsiderohen të padrejta do të ndikojë drejt për drejt në procesin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Madje sipas përfaqësuesve të pushtetit, vendet anëtare të Bashkimit Evropian duhet ta dëgjojnë përfaqësuesin e lartë apo shefin e tyre Josep Borrell, i cili përmes një raporti që ka dorëzuar tek vendet e Bashkimit Evropian rekomandon për Kosovën, rekomandon për ato vende që Kosovës të i heqen masat, sepse sipas tij kjo do të ndikonte në një lloj balancimi për Kosovën në proces të dialogut me Serbinë, sepse pikrisht pas sulmit terrorist në Banjsk, pala kosovare, por edhe shumë vende të tjera kanë kërkuar nga Bashkimi Evropian që të vendosen sanksione Serbisë pas këtij sulmi. Mos vendosja e sanksioneve ndaj Serbisë pas këtij sulmi në Banjsk është cilësuar nga qeveria e Kosovës se Bashkimi Evropian nuk po e luan një rol neutral në proces të dialogut si ndërmjetësues apo lehtësues i këtij procesi. Radio Televizioni 21 do ta ndjek nga afër takimin apo takimet që do të zhvillohen nesër, fillimisht ato të ndara e më pas takimi trilateral. Është spekuluar në fakt se mund të ketë një propozim konkret ndaj palëve, por ende nuk ka asgjë zyrtare për shkak që sipas asaj që kemi pasqyruar edhe më parë, pala kosovare, por edhe ajo serbe janë të gatshme për një takim në lidhje me për të parë se si ka ecur apo se si do të ecë tutje zbatimi i marrëveshjes për normalizim apo një marrëveshje që mund të jetë e propozuar nga Bashkimi Evropian, që ka të bëjë, siç kanë thënë edhe vetë zyrtarët e Bashkimit Evropian, që Kosova urgjentisht duhet ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe se për Serbinë i kërkohet që mos ta pengojë Kosovën për antarësim në organizata ndërkombëtare. Pika këto që rrjedhin nga marrëveshja e Brukselit dhe aneksit të zbatimit të arritur në Ohër. Këto janë pak a shumë të gjitha të përmbledhura me atë që pritet të ndodhë nesër këtu në Bruxelles në takimin e nivelit të lartë Kurti Vučić. Zanel? Faleminderit për këtë përmbledhje, pra të informacioneve të ditës burim që i paraprin një ditë më herët takimit të nivelit të lartë Kurti Vučić në Bruxelles. Që për sëndëruar, vazhdojmë me informacionet tjera edhe një element e përmendi kolegu Burim që janë masat e bëjes për Kosovën. Vendin gjatë e curisë të dialogut me Serbinë dhe sidomos në rrugën integruese është sviduar nga kurzimet e komunitetit ndërkombëtar. Kronika në vim vënë pak pikrisht këtë çështje. Heqja masave ndëshkuese të bëjes ndaj Kosovës vlerësohet se mund tjetë shkas për plotësimin e kërkesave të Prishtinës zyrtare. Në këtë kontekst, politika dhe qarqet analitike përmendin asociacionin. Bashkimi Evropian nuk bëri të ditur nëse për heqjen e masave, Kosova do të kushtëzohet me përmbushjen e marrëveshjes bazë, konkretisht asociacionin, por përfaqësues i lartë i BOE-s Borrell një ditë më parë tha se heqja e masave do të krijojë një skenar në të cilin dialogu Kosovë-Serbi s'do të përmbyllet në mënyrë të papritur. Mendoj se ishte e domosdoshme të vazhdojmë takimet e nivelit të lartë që të kuptojmë ku jemi, sidomos në kohën kur shtetet anëtare po e diskutojmë propozimin tim për të hequr sanksionet ndaj Kosovës. Nëse këto sanksione hiqen, shpresoj që po, të paktën ky është propozimi im, edhe nëse gradualisht, por shpejt, mund të krijoj një skenar në të cilin dialogu, jo që po them se do të vazhdoj, por të paktën s'do të mbyllet në mënyrë të papritur. Por në Kosovë, përfaqësuesit e partisë në pushtet kanë thënë se nuk pranojnë që Kosova të kushtëzohet me asgjë tjetër për heqjen e masave, të cilat i kanë cilësuar të padrejta. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Arber Egjaj tha se Bashkimi Evropian nuk duhet ta ledhatojë më tutje Serbinë. Letkuzohet, nëse dëshirojnë leta bëjnë, mirë po ne nuk e pranojmë.
siç nuk e pranuan për Këshillin e Evropës, le të bëjnë ata akuzime, pra le të vazhdojnë atvar lidhatimin ndaj Serbisë, le të vazhdojnë me gjëra të tilla, mirëpo ne jemi republikë. Pra nuk mund të pranojmë për shkak të heqjen e masave dhe ju bënë asociacioni. Ku po shkojmë kështu? Kosova është republikë, tash e vërtetuar për gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Dhe në këtë kuptim menoj që Serbia duhet të ndale së lidhatuari prej Bashkimit Evropian, pra prej shteteve të Bashkimit Evropian. Por deputeti i PDK-s Rashid Çala i tha se përheqjen e masave Kosova mund të kushtëzohet edhe me ndërgimin e draft statutit të asociacionit në kushtetuese. Po unë mendoj që do të ketë edhe gjëra tjera, me qenë se ne nuk e dim se çfarë zotime ka marrë Kosova dhe çka ka pranuar që zbatoj. Shpresoj që jo, edhe pse frigohem që prap edhe këto masa do të qëndrojnë ende në fuqi duke kushtëzuar Kosovën me ndërgimin e draft statutit në kushtetuese. Masat ndëshkuese ndaj Kosovës, BE-ja i vendosi më shumë se një vit më parë pas tensioneve në veri të vendit. BE-ja kërkoi nga Kosova që të përmbush tre kushte themelore për shtëndosje të situatës dhe e vuri nën masa shtrënguese Kosovën për ta detyruar atë të zbatoj kushtet. Vendimi për heqjen e masave tani është në duart e shteteve anëtare, teksa është thënë se ato mund të hiqen pjesërisht dhe gradualisht. Për pushtetin, heqja pjesëshme e masave përbën një, si thuhet, tur për BE-n. Kjo do të ishte jo e pa drejtë, kjo do të ishte turpi i turpit. Pra nëse bën një gjë, le ta ngrën turpin e vet. Kaq. Përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borrell, në raportin e tij rekomandoi që Kosovës të hiqen masat, ndërkaq Prishtina ta shfrytëzoi këtë mundësi për të vepruar në mënyrë që të ulen tensionet dhe që të shmang veprimet e pakoordinuara. Në vijim flasim për një paradoks tonë, ndërisa në njërën anë flitet për mungesë të madhe të punëtorve, statistika nxjerrë në pa të dhëna të mbi 50.000 qytetarëve që presin për punë në Kosovë. Nga 1.6 milion banorë sa aktualisht ka Kosova, rreth 51.000 prej tyre në Agjencinë e Statistikave të Kosovës janë të regjistruar si të papunë e në mungesë të perspektivës. Jo rallëherë këta qytetarë si zgjidhje për një jetë të dinjitetshme po i shohin vendet perëndimore, por ikja e tyre po reflekton më pas tek mungesa e fuqisë punëtore tek bizneset, për të cilën kryetari i lidhjes së bizneseve Besar Resha i druan se shumë biznese do të mbyllen. Ne kemi kërkuar nga institucionet e shtetit që duhet të bëjnë veprimet të shpejta, sepse në disa segmente ne kemi bizneset pothuajse në prag të falimentimit, në disa segmente tjera kemi sektor tjetër, kemi luftë për mbijetesë dhe nuk bëhet fjalë për zhvillim të këtyre bizneseve. Edhe njohësi i ekonomist Mustaf Kadriaj vlerëson se në mungesë të fuqisë punëtore, disa biznese private vetëm se kanë mbyllur veprimtarinë e tyre. Ky largim i qytetarit do të thotë ka efekt jashtëzakonisht të madh para, do të thotë tek pjesa fuqisë punëtore, të konsumi dhe shumë tjera kur flasim tek pjesa arsimit, sepse do të thotë po dantohen edhe shkolla në nivel të pjesëmarrjes së nxënësve. Pra, në këtë drejtim qeveria duhet të bëjë politika të favorshme pra tek fuqizimi i prodhimit vendor, një herë edhe me taksat e tatime në dogan që në fakt ta lehtësojnë thotë importin që dalin në bizneset me çmime të favorshme për jetën e qytetarit. Papunësia në Kosovë po shihet me shqetësim edhe në sindikatën e sektorit privat. Kryetari Jusuf Azemi thotë se puna pa kontratë me orar të zgjatur e mohim të pushimit vjetor kanë qenë disa arsye shtesë për largimin e qytetarëve nga vendi. Se nuk ka kompani në Kosovë që nuk ka mungesë të punëtore bile, nuk ka projekti nisur i cili nuk po has në vështirësi në mungesë të punëtorëve të kualifikuar, po besa të pa kualifikuar. Sa i përket asaj se po punësojnë njerëz të ri, nuk po punësojnë njerëz të ri, po i shprazin buxhetin ton tek pronarët e kompanive të cilët asnjë mjet nuk po shkon tek punëtorët, po shkon tek familjarët e pronarëve të kompanive. Kosova prej vitesh përballet me mungesë punëtorësh të profileve të ndryshme, për pasojë të largimit të rinjëve në perëndim në kërkim të një jete më të mirë. Kosova është orientuar të siguroj punëtor nga Bangladeshi, Nepali, India dhe Turqia.
Në fokus të kronikës së NBIM janë barnat esenciale, çmimet të cilave, si pas disa analizave, dalojnë shumë nga ato të barnave ekuivalente nga kontrola e tenderit menaxhuar në Ministrinë e Shëndetësisë. Këto të dhëna u prezentuan përmes një tryeze diskutimi në cilën grupi për studime juridike dhe politike ka paraqitur analizën e tregut mbi procesin e prokurimit të barnave esenciale në Kosovë. Berat Abdiu nga UBO Consulting theksoi se fokusi i këtij studimi është tek proceset e prokurimit për barnat nga lista esenciale dhe proceset e prokurimit lidhur me infrastrukturën shëndetësore. Apo analiza nga studimi ka pas për synim që të identifikoj shkaqet apo faktorët që ndikojnë në skarsitetin ose në pengesat për furnizim me barna nga lista esenciale dhe keq menaxhimin, nëse mund të them ashtu, potencial të fondeve publike nga këto procese. Ndërsa tha se nga kontratat që janë marrë për analizë janë identifikuar 49 produkte mjekësore, nga cilat vlera e kontratave të prokurimit ka qenë mbi 3 milion euro. Ai shtoi se 5 nga këto barna përbëjnë 66% të vlerës së kontratës, apo 2.1 milion shpenzohen vetëm në 5 prej këtyre barnave nga lista e përgjithshme për 49 produkte. Në tregun e hapun nuk kemi gjetë çmime referente për 9 barna, 9 produkte, në këto 9 përfshihen edhe 5 nga këto me vlerë të lartë. I kemi pa këto barna janë për smundje të rralla, edhe vlera aty është shumë e lartë, shumë specifike. Po kemi vazhdu analizën me pjesën tjetër, domethënë me 40 barnat e tjera. Në kam bërë në bo analizën për vlerën e mbetën të kontratës prej 986.000. Për këto barna, kemi gjithë se diferenca në treg është shumë e madhe në raport me çmimin e barna të kontraktume për mes mekanizmë prokurimit publik nga Ministria Shëndetësisë. Në këtë studim është analizuar një kontratë për ndërtimin e një objekti të kujdesit shëndetësor parësor në Mamush për analizë krahasuese të kostos. Analiza nxjerr në pas se kontrata e përfituar nëpërmjet prokurimit është 21% nën kostën e referencës të marra nga hulumtimi i tregut. Aparte që konsideroj që është vërtet. Zyrtarët e komunës së Prishtinës bën të ditur se këtë javë do të nisë dezinsektimin në kryeqytet, një proces që ka mbetur pa u realizuar për shkak të çështjeve administrative. Ndryshimet klimatike bën që si vjet për dalim prej herave tjera përveç vapës të përballemi edhe me mushkonjat dhe insekte tjera që mund të jenë të dëmshme për shëndetin ton. Po ka pasë si vjet ka pasë, vetëm duhet të komunat të rrinë gati me dezinfektues. Në të më honë, ato se di tash buxhetin varet për komunit. Me që është i mëzduar. është shesuese, mjaftë, në si mëromja, shumë është shesuese. Kështu që është edhe penguese, është edhe helmuese, të gjithas, nuk është e mira. Do të komunat të angazhohet për këto. Sigurisht se është, ajo, që shë spikëm një kësë njëtë, bashkëtë një lojë që besa ka, se është i parë, një lumë një është të, një aprocë këtë të mbuluë, ajo ka mushkojnë e koqës arë insekte të dëmshme. Mjeku Rushit Ismaili rekomandon qytetarët që të shtojnë kujdesin dhe të mbrojnë nga insekte të cilat mund të atakojnë shëndetin. Pislimi mushkojnjëve mund të jetë problematik gjatë fësinë së verës, ndoshta dhe përshkak se rritet numri i beturinave, po ndoshta është dhe vetë fazave e shumimit të tyre, natërësh ndikon në shëndetin tonë, pasi që ato pickime shkaktojnë irritime të lëkurës, po pasaj edhe na vrishin qetësinë, sidomos janë aktive gjatë natës, na vrishin edhe gjumin, dhe ndodh që shkaktojnë edhe inflamime të mëdha, ndodh që edhe kërkohet ndihmë mjekësore për shkak të pickimit të mushkonjave. Po për këto arsye, në komunën e Prishtinës thonë se dezinsektimi i hapësirave në kryeqytet pritet të fillojë gjatë kësaj jave. Drejtori i shëndetësisë Izet Sadiku jep disa rekomandime për qytetarët në ditët e para të dezinsektimit, si dhe për efektet e tij anësore. Sigurisht që përveç tjera, ne do mundash bashkëpunojmë me qytetarët dhe me bletarët, ne bëjmë informimin
apo planin e dezinsektimit e qesëm në faqet komunës, me qëllim që më njoftu zhvetarët se cila në cilin lagje është cilin dit, me qëllim që më njoftu edhe ata me qenë bashkëpunëtor me neve, në manë dhe një kosisht me qenë kujdeshëm se ka një herë mirë dhe zetuz më shatoj iritime lëkurës, apo në reakcion tjetër dhe me pas kujdeshëm me qenë ma qatë natë kur është dezinsektimi lagje në tyri, me qenë ma kujdeshëm. Dhe një kosisht bletarët për aty se mjetë dezinsektuz jam shkatrimtar bletve, dhe për këtë arsye ata njoftuan ma herët. Procesi i dezinsektimit në kryeqytet përfshin mbi 6500 hektar, që do të bëhet në 6 faza dhe secila prej tyre zgjat 6 ditë. Rrëveshjet e shiut së dielës në mbrëmje kanë lënë pasoja jo vetëm në kryeqytet, siç kemi pasqyruar një ditë më pas, por edhe në vendbanime të tjera. Kolegu Nui Saliu ka përgatitur një kronik në Prizren. Drejtori i bëqësisë Bexhat Vytyçi, shoshuar nga drejtoresha për emergjenca dhe siguri Ramize Sinana Shala dhe i mirëqenies sociale Rasim Demiri, të hënën kanë vizituar disa lokalitete të rajonit të Zhupës pas dëmave që shkaktoi moti i keq i cili mbretëroi pas ditën dhe mbrëmjen e së dielës. Drejtori i bëqësisë Bexhat Vytyçi pas inspektimit të gjendjes tha se kemi të bëjmë me dëmë të konsiderueshme, ndërsa komisioni komunal i emëruar nga kryetari Totaj pritet të del së shpejti në terren për të bërë vlerësimin e këtyre dëmave, u shpreh ai. Jemi në lumije të poshtme, gjithashtu ishim edhe në lumije të hepërme për me pa dëmët që janë bën nga fatkeqësitë natyrore, pikërisht nga breshi që dje i ka kaplu këto këtë vend. Domet janë të konsiderueshme si po shihen edhe në teren. Ne si drejtori kemi dalë në verifikim edhe për t'ju ndalë ndihmë, sa do pak fermerve që në ditën vijim edhe komisioni i cili është formuar nga kryetari i komisionit do del nga kryetari i komunës, do del në verifikim dhe do t'i verifikoj saktësisht domet që janë bërë. Kryetari i shoqatës Red Goldis me Tosmani tha se kemi dëmë të shumta të kulturave bujqësore nga një stuhi e befasishme me pasoja afatgjate, duke apeluar që institucionet shtetërore të gjenë mënyra për kompensim të dëmëve. Ovo e nezapam që në olloja ku e se desila novim prastarima. Nuk mbaj mend që moti për një stuhi të këtil që kemi patur ndo një herë. Dëmet në janë shkaktuar për 2 vitet e ardhshme, për këtë vit mos të flasim, por edhe për vitin tjetër. Vlera dëmeve të shkaktuara nga moti i keq kap shumën 300 deri në 400.000 euro. Të gjitha kulturat në janë dëmtuar përfshirë edhe serat. Edhe banori Lubinjës së Epërme, Adem Ademi, tha se përveç kulturave bujqësore, kemi shtëpi dhe automjetet të dëmtuara si pasoj e motit të keq. Dëmet janë të mëdha në bujqësi, ndërsa na janë dëmtuar edhe shtëpit dhe automjetet. Shumica e banorve këtu merren me kultivimin e mjedrave, por edhe kulturave tjera bujqësore. Mua ma ka dëmtuar pothuajse tër plantacionin e drevzave. Të gjithë ishim në pritje të shiut, por jo edhe të breshrit dhe vetëtimës. Dëmet pra janë të shumta, siç patët rastin të shihni edhe ju duke xhiruar. Falenderojmë zyrtarët komunal dhe shpresojmë se shteti do të na kompensojë në ndonjë formë për dëmet që na janë shkaktuar. Ndryshe në shumë zonat e Prizrenit ka pasur dëmë të shumta si pasojë e errërave të fuqishme dhe breshërit. Përkundër shpërsimit të masave për ndaj shoferëve të cilët nuk i respektojnë rregullat në trafik, të dhënët e policisë Kosovës thonë se edhe më tutje ka rritje të aksidenteve fatale në komunikacion. Që në fillim të këtij viti, policia e Kosovës ndërmori veprime operacionale me qëllim rritjen e sigurisë në rrugë, por përkundër kësaj, deri në fund të muajit maj, nuk pati rënje të aksidenteve. Për periudhën janar-maj të këtij viti janë 8322 aksidente. Prej tyre mbetën të vdekur 28 persona, ndërkaq 5324 aksidente ishin me dëme materiale. Sipas njohësit të komunikacionit Nol Dedaj, mungesa e sinjalistikës në rrugët tona është njëri prej shkaktarëve të aksidenteve të shumta. Për zgjidhjen e numrit të aksidenteve sigurisht se institucionet përkatëse duhet ose qeveritarët duhet të marrin hulumtimin e secilit aksident, në mënyrë që të marrim edhe mosat preventive. Derisa sinjalizimi në Kosovë ka mangësi shumë të mëdha, të pos parasysh se një komunikat zyrtar ka qenë që dikon rreth 40% të sinjalizimit mungon në teritorin e Kosovës,
atëherëshni edhe kjo neve në mbetet që të kemi parasyrse edhe sinjalizimi si element i faktorit rrugor më është me përqindit dhe dikon rrath 25% të aksidenteve që ndodhin. Ndërsa njohësi tjetër i komunikacionit, Liridon Shahini, konsideron se aksidentit vinë si shkak i sjelljeve të papërgjeshme të shoferve në trafik. Që ka numri madhe i automjeteve që pasërkullojnë në rrugët tona dhe gjendje e rrugëve ekzistuese, cila nuk kanë qyshur mirë, në numri automjeteve po rritë çdo ditë. Në sezonën e verës, kur kemi parasysh edhe fluksin e madhë të mërgjimtarve që vinë Kosovë, po shtohet çdo ditë numri automjeteve dhe kjo po ndikon në një mos të madhe në shkaktimin e aksidenteve. Gjithashtu si faktor kryesor që po shkakton aksidente është moskujdesi apo faktori njëri. Kur kena parasysh që në Kosovë rreth 85% të aksidenteve shkaktohen nga faktori njëri. Dhe faktori njëri pra është shkaktori kryesor i aksidenteve në rritjen e numrit të aksidenteve. Policia e Kosovës thot se nga fillimi i këtij viti ka shqiptuar mbi 292.000 tiketa në trafik. Komuna e Prishtinës po planifikon që në vitin rish shkollor në disa shkolla në kryeqytet të praktikojë mësim tërditor, gjithnjë për arsye të ngritjes së cilësisë. Nga shtatori i këti viti, nxënësit e komunës së Prishtinës nga klasa e 6 e deri në të 9 do të mbajnë mësimin tërditor. E bashkë me këto ndryshime, pritet edhe zhvendosja e disa shkollave. Zëdhënësi i komunës së Prishtinës Donat Lushtaku përmendi gjimnazin Gjevdet Doda, që do të transferohet e gjimnazi matematikor në Prishtinë, ndërsa në objektin e Gjevdet Dodës do të vendosët shkolla filore mesme e ullët Gjemail Mustafa. Arsia kryesore e ndryshimit të lokacionit Gjevdet Doda është që ajo të zhvendoset fillimisht në kampusin e shkollave profesionale tek gjimnazi matematikor, ndërsa aty të shëndrohet në shkollën fillore të mesme të ulët, pra të ciklit 6 deri në 9, pra edhe deri në vendimin përfundimtar të dihet se cila nga shkollat fillore të mesme të ulta do të kalojë aty që të zhvillohet ky cikël i mësimit, si dhe të përmbushet edhe vetë premtimi drejtorishës aktuale të arsimit zonës Jona Lushok. Ky projekt është mirë pritur edhe në këshillin e prindërve. Sekretari i këtij këshilli Enver Balaj e vlerësoi vendimin me vend dhe në përputhje me udhëzimin e institucioneve. Besoj që nuk do të ketë pengesa, reagimin nga prind nuk e pas, as nuk presim që është për të mirën e prindve tonë, për njerëz që marrëdhënie të mua, për njerëz që angazhuan, e kanë mundësi fëmijën mi pasin kontroll më mirë. Ma mirë në shkollë gjithë ditore, se ju bredhë në përshqytet rrugë. Si pas njohësit arsimit Rinor Qehaja, mësimi tërditor do të jetë atraktiv për nxënësit vetëm nëse ka planifikim të mirëfillt. Kjo reformë kërkon shumë përkushtim institucional, investime të mëdha në infrastrukturë për me garantu një mirëqenje për nxënësit gjatë të rasoj kohë të qëndrimit në shkollë dhe më rëndësish nga ngritjen në kapacitetet të mësimdhënësve, për robë frem të një mësimdhënje që shkon për të mësimit të regullt, e që prej këtër pas ditën si kohë që duhet të garantohet për këta nxënës. Plan program i ri për mësimin tërditor ende nuk është hartuar dhe dërguar për miratim në kuvendin komunal në Prishtinë. Qërës në ruar gjithë juve që nëndoqët, ju falendrojmë për vëmendje, takuami në edicion e radhës të orës 23.